nder dhe privilegj që t'jam një prej dy dirigentëve që do t'a udhëheqim korin dhe orkestrën në këtë gala koncert në rastin e inaugurimit të institucionit të operës. Është një kënaqësi, një nder për mua dhe përgjegjësi e madhe që mundojmë të bëj më të mirë në mundshme. Si dhe orkestri mundohet të bëj më të mirë në mundshme me kushtet që i kemi. Disiplina është në një nivel shumë të mirë, si dhe nga ana profesionale, orkestri shumë i mirë. Është nderi dhe kënaqësi të jem pjesë e kësaj orkestre, ku ka një mazhorancë të muzikantëve dhe instrumentistëve të rinj. Do të thotë jemi gjenerata e re e instrumentistëve të Kosovës. Si eksperiencë është shumë e mirë, pasi që është eksperienca e parë, të punojmë së bashku në një orkestër profesionale të Kosovës.